Kur është bërë reforma në drejtësi, kam diskutuar në shumë televizion atëherë, diskutoj tani se ka kalu kohë 2016, nuk e dija ishte aty CNN-i, më fal, se po që nuk ka nge, nuk ka pas gazetarë që si kam thënë. Kujdes i kam thënë në këtë reformë. Po e bëjnë ndërkombëtarët, po ndërkombëtarët po bëjnë gjëra të mëdha. Shqiptarët ta hedhin te gjërat e vogla. Se s'kemi bërë ndonjëherë gjëra të mëdha neve. Ne gjërat vogla kemi bërë, gjërat më të mëdha që kemi bërë, ne janë rruga kombit, NATO, vizat, gati për të hyrë në Evropë, këto. Po gjëra tjetër të mëdha çka kemi bërë ne? Tash ndërkombëtarët e bën reformën drejtësi, ata e bën. Ne e kemi hedhë te gjëra mënyra se si janë zgjedhë. Aty e ka kap Rama, ja ka kap reformën drejtësi. Dakor, ndërkombëtarët nuk janë aty, nuk vazhdojnë të jenë aty zoti gjata. Cilët ndërkombëtar? Ata që u përmendën, ndërkombëtarët e Shtetet Bashkuara të Amerikës, po ja pra, ekspertët amerikanë, a janë aty nderuar? Do të gjykoj unë ekspert, jo më jo unë gjykoj institucionet e mia. Ndërkombëtarët kanë interesat e tyre. Nuk i bëhet vonë asnjë ndërkombëtari se ekziston kund një shqiptar e po vuan urie apo ka probleme ekonomike. Kërkujt, zero. Kështu ekziston bota, kështu funksionon bota. E nuk e di se sa shqiptarëve i bëhet vonë që në lagjin Harlem New Yorkut ka zezak që i vojnë urie. Kupton, kështu funksionon bota. Ta ndërkombëtarë që punojnë këtu shohin vetëm interesat e tyre. Unë shoh institucionet, e thot ta bëm reformën në drejtësi, si u bë çfarë tem tjetër. Se si funksionon më pas nuk intereson ndërkombëtarëve se si funksionon. Absolutisht, dhe ndërkombëtarët kanë dhënë shenja destabiliteti me veprimet e tyre idioteske që kanë bërë. Që nga shpalla non grata, detyrimi o hiqeni nga grupi parlamentar, ndërhyrja me forcë nga ambasadori amerikane, me caktu unë se kush do jetë kryetari i Partisë Demokratike, jo ta caktojnë demokratët, e shprehje fyse të tilla që do hani bar gjithë. Unë e kam problemin këtu që unë merrem me institucionet e mia të cilave ju paguaj taksa. Ne s'paguim taksa për ndërkombëtarët. Ne paguim pak, më fal, më fal të lutem, ne paguim rushfete për ndërkombëtarët. Ne paguim korrupsion për ndërkombëtarët. Po ndërtohen hidrocentrale qindra milionshe në Shqipëri ku familjarët e personelit ndërkombëtar këtu kanë aksione të fuqishme. Do pastrojnë parat. E, sa ka ndërkombëtar që kanë hyrë e ti pret që të reagojnë? Si duhet atyre? Gjithsesi, ti lem ndërkombëtarët, jo, nuk kanë për ta nxjerr te institucionet tona. Spak, ju besoni që është me institucionet e mia. E tëra është e kapur apo janë prokuror të caktuar zoti gjata? Prokuror, nuk po them 100%, ka prokuror dhe gjyqtar. Kur e prokurori? Ja t'ju do bëjmë biografinë, ta nxjerrim gjithë. Po është e rëndësishme. Kur flasim për kohë, prokurorin, të rrim, a kemi kohë të natën? Ë? Kemi mjaftueshëm sa për të. Deri në 4 mjesit do ta kesh kushmërinë. Megjithëse, më vjen keq, po sonte. Më fal. Unë e di që kemi... shkoni dhe te. Jo, se kam. Jo, më nuk është çështja atë, jo. Kemi kohë mjaftueshëm sa për të thënë. Unë nuk iki kur nga studio pa marrë emisionin, nuk bën vaki. Sonte kemi edhe ca të thëna që do, nuk do të bëj reklam, kupto drejtë, apo nuk lejohet. Po, dihet ajo tash. Nga Arben Ametaj. Arben Ametaj një tjetër televizion. Nuk ja pema, nuk bëj reklam kërkujt unë ashtu, po kemi të do të dëgjojmë ca thëna, kështu që nuk është ndoshta nata sonte. Po deshim i marr një nga një. Tani, kujton se kam frikën, emër për emër. Nuk është çështje frikë as pak. Thjesht kemi aq kohë sa ju të thoni 2-3, le të themi, 2-3 prova që implikojnë Altin Dumanin. Absolutisht. Dale, për pashkut Altin Dumani. Ke dëgjuar për çështjen e senatorëve për ish ministrin Beqë? Sigurisht. Ne po se kam pyetje për ju, më kupton drejt, është hyra ime e të folurit. Se kam, nështë kemi një pedagogët, është edhe smunde personale me studentët. Ki drejtoni studentëve. Po pra, nuk është për juve, nuk pysu në gazetare, se është etike, e di. Po normal, këtu pyte një është. Po pra, nuk është, nuk e shkel etiken, pra ne e pëse mune. Qa është ajo? E quan për ma arrestu ato kur ishin ato dy veta dhe hetimet para prake, që mirë ato hojnë në gjykatë. Që i tha gjyqtari? Bravo i qofë. Pa ti gjyqtari, unë heqë kapelen. Si se lejnë që është një berishës ati? Ta zemë, po nuk po diskutoj këtë. Që i tha, ja këse u tha, do merëni tha në hetim, tha mi ishë ministrin Beqa, tha. Do shikoni edhe 1, 2, 3, 4 gjëra dhe u heqë vëretim, pëse si keni parë këto. Urdo, gjyqtari. Dakor t'jemi? Ja, këte e vlerësa une. Dhe u dëtëru në ta mi hyqë është.